Pronta a ridotta per il control, pronta a Houston. Houston Cinzala, oggi Arena. Tu poți da tiopul în avansant? A, po, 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 ce să se, cu eu po, nu știu. Tu poți da, po, po. Sala, sala, ta pușe. Ca? Michel Zonga, Gjeni të rëndor, Klan Plus në kanali nëmër 6, atër është kartoni Klan Inda, të Gjeni të qita kanali të Klanit, Klan, Klan Plus, Klan News, të Klan Plus Inda, Leni. Musumbisi këto, shkartojni shpejt. Do të ja pohet, shikore, e dyta e erë që kryon të njëtër mëtësi. Jo, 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 do të rejo. Jo, ashtu më të bëna. Në du më nështë të Klitschkovi. Të Klitschkovi të ndeshe, në shinke në mujë. Kërë, e ke papovë, të ati. Kam pra shumë se do. Ajë s'fëll ke hiq. Për të shmangur luftës afërt. Sahel që afrohet, shikoni se si Floriani mundohet t'i afrohet, të krijojë distancën e duhur. Dhe kjo do t'jetë vështirësia e ndeshjes. Kështu si do të shkruaj. Marku, Marku, shtonë dy arena e Londrës. Dhe ndryshe ka gjithë duelet e mbarshme, dhe ai që do të vijë absolutisht i kush në ndezurit. Është e njëjta mënyrë luftimi, pra Floriani mundohet të afrohet, ai çdo se si lidhet në momentin e fundit. Ato që por nuk ka marrë si goditje, do të thonë ky round është krejtësisht për ta. Pavarësisht se nuk është një dominancë plot, por ja është